Precisme que passa que ele é um pá. Ó, nas pá, já. Do Sporë kanë diku tradita që ka klubi Besë dhe në futbolin Kosovar. Dihet gjithmonë që objektivi i tyre gjithmonë ka qenë kreju tabelës edhe ndjekja titullin, një objektiv i cili të them drejtën gjithmonë është edhe synimi imi. Bashkëpunëtori do të jenë edhe Ilir Nalboni, që një emën i njohur që e kom pasë si lojtar edhe si karakter, Mandej edhe Haxhizeka, i cili realisht është një nder për mua si trajner me pasë bashkëpunëtor. Kom njohuri ko gjatë mirë, mos them po thuj se 70% të ekipet e një shumë mirë, edhe për atë arsye do thotë që edhe kjo është një element i cili um ka shtyrë që thotë të pranoj të bëhem kryetrajner i Besës. Ka mjaftueshëm lojtar, por duhet me intervim do të thotë. Po them edhe një duna me konsultu mirë me bashkëpunëtor, ata i dinë më së miri gjendjen e ekip, por mendoj që na vjen në çdo repart ka një element, domethënë bërë me shtuat konkurrencën e shnosh, konkurrencën pozitive. Klubi e din ato dhe lojtarë cilët, pavarësisht që nuk janë prej Besës, sepse asë një klub në botë nuk mundet tashmë më varë vetë prej lojtarëve vendorë për qytetit. Kjo është futbol dhe kjo është sporti, por në ma ato elemente klubi e din, ne kemë bisedu që dohet me mbajt elemente që janë vërtetu, dhe të që janë shumë cilësore, dohet ata me mbajt. Ne jemi shumë kënaqur me ato që ka arrit Iliri këto 4 lojtë e fundit. Rezultati ka qenë gjitha pozitive. Angazhimi i Gani Sejdiut si krye trajner është vetëm për shkak të përvojës madhe që ka. Një trajner që nuk i ka mbet asnjë trofe në Kosovë që nuk i ka fitu. Mandej kjo fletë për një seriozitet të kryesisë të gjithë klubit futbolistik Besa që sezonin e arshëm ta fillojmë mbar, ta fillojmë me një objektiv që të fitojmë, të jemi në fund të partë në tabelin e klasifikimit të Superligës Kosovës.